Enza Haxhia është një ndërkëngëtaret më të njohura në vendin tonë. Ajo përflitet shumë për format e saj bombastike dhe këngët provokuese, e cila shpesh herë vjet në qendër të mediave rozë për shkak të fotove mjaft hot. Këngëtarja shumë herë është bërë krye fjala e mediave për shkak të fotove të nxehta që publikon në rrjetet e saj sociale, në të cilat ka shumë pak vend për imagjinat. Teksa para pak ditësh njoftoi se ka fituar zyrtarisht edhe shtetësinë e Emirateve të Bashkuara Arabe. Në një video të publikuar në Insta Story, ajo tha se tashmë është banore rezidente e Dubajit. Sa kaq, përmes një postimi në Insta Story, ajo ka treguar kushtin që duhet të plotësojë burri i saj i arshëm, ndërsa thot se ai duhet i gatuaj çdo ditë gjëra të mira ose një gjë të tillë duhet ja kërkojë dikujt tjetër. Seriozisht, i dashuri im i të ardhmes duhet të më gatuaj për ditë gjëra të mira ose do të më duhet ja kërkojë dikujt tjetër, ka shkruar Enza.